D'accord. Dhe nuk ke një element që lidh një provë, nuk ke një provë që thotë. Nëse ndodh, i Zoti Meta ka bërë këtë shkelje dhe ka bërë këtë krim dhe këtë veprë penale. D'accord. Pyetja ime është, nëse ndodh që mbas një viti vendoset përpara drejtësisë, nëse ka një çështje pra SPAK-u dhe vendos përpara drejtësisë kryeministrin e Shqipërisë aktual Edi Ramën. Pra mund ta ndodh mbas një viti. Ai zgjedhjet kam një pyetje. Jo, kam një pyetje. Jo, kam një pyetje. Pra kryeministri del përpara drejtësisë, ashtu siç pra hidhet edhe prezumohet edhe në raste të ndryshme dhe merret një vendim, sigurisht që do zëvendësohet, sigurisht që do ndodhin procese zgjedhore. Pra pse duhet merre, ma kupton ku e ka nëse ndodh. Edhe mbas së zgjedhjeve. Njëta gjë është, cilë do qoftë figura politike nëse vendose drejtësi, pse nuk duhet. Ora kemi diskutuar, ne bashkë kemi diskutuar këtu tema të ndryshme edhe për mbi popullimin e burgjeve. Ne kemi thënë kush janë arsyet vëlla, edhe me avokatë me gjitha. Po, patjetër. Edhe kemi rënë dakord, paktën sipas asaj analize që kemi bënë, që gjykatat dhe gjyqtarët janë nën presion në vettingut që të kalojnë vettingun, kanë dhënë gjithmonë masa ekstreme, ka s'ka prova, nuk ka rëndësi, ti shohim rrugës. Kënë dhe 11 vendime gjykata e posaçme, kjo gjyka që është... Po të gjithë kështu thonë. Me të lutem. Më thuaj një që është i akuzuar. Avokat, më thuaj një të akuzuar. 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 Po jo, një. Po them, 11 vendime. Po. Kanë bërë 3 vjetë burg dhe para 3 ditë shfituan pafajsin. Jo, jo, unë flasë. Një të akuzuar. Një të akuzuar nga SPAK-u i cili tha aty, ju keni të drejtë. Unë kam vjedhë. Ma jep do të një rast nga të gjitha palët. A, po prane është gjukana, prane është prokurori, prane është avokati, që të rinë të analizojnë, dikush në bronë, dikush në bronë, a kemi një, si të majtë, si të djafë, a kemi në një, po nuk është logikë veprimi, elementimi kjo, nuk është logikë kjo, nuk është logikë kjo, logikë kjo, ka shtrime dhe ta thotë që po. Tani, prokurinë e përsaqme, është nën presionin e Ramës, për të plëcuar numërin e nevojshëm, të opozitarve të cilët i prishin punë në rrugën zgjedhore dhe në mandatin e 2025-s. Sepse nuk ke Trumpin më, 34 akuza konkrete ka Trumpi, dhe që ndronë në fushat, dhe do vendime do meren mas fushate, sepse ti ndërhyn në ekuilibrat shtetëror, më. Ti ndërhyn, ora ke arrestu gjithë opozitën, më. Po në qofë se Berisha ka vra njëri, po mërë do të arrestohet. Në qofë se Meta ka vra njëri, po do të arrestohet. Në qofë se këto kapen në krime, duke kryer krimin, do të arrestohen, mërë. Por ti nuk e as prova, as fakte. Sali Berisha arrestohet pa u fut një jetim fare. Pa prova fare, pa fakte fare. Edhe është akoma nuk ka një akuz konkrete se qa ka bë Berisha. Meta arrestohet para zgjedhjesh akoma, pse duhet të njërë? Prit më nxirri provat, faktet, të dalin në gjykat, ti ke kryetar bashkisme, ke kryetarin e Rogozhinës që ka akuza konkreta, është dhënë vendimi për dënime dhe akoma nuk është arrestuar, derisa të vendoset, është apo s'është i fajshëm. Ja. Presidenti i Francës është hetuar, gjykuar, dhe gjitha dhe nuk ka shku në burë. Ne na kërkohet në Itali, si pjesë e amfiteatrit, në një ndeshje gladiatorësh, amfiteatri dikur, ndeshjeshin gladiatorët. Jo, me thënë vërtetën do doja t'ju pyes edhe pak për pensionistët që s'kan pensionin e mirë, po. Po pra, po, pensionistët tani. Për thënë vërtetën pensionistët nga një reale të sekond se kanë diçka tjetër, të bëj drejtësi me këtë doj, ne të lumtur do jemi shitar ku për diçka. Shitëm fare vetëm avokat se do të se ne flasim po ata pensionin do ta kenë shumë lart. Vlerësova analizën tuaj dhe më duket profesionale të paktën më aq njohurisa kam nga fusha. Po vetëm ti them një dy gjëra. Ne kemi nevojë sot për një drejtësi që lexon dhe skanon vërtet situatat sipas ligjeve, po jo sipas politikës. Po neve na përdhonohen qytetarët në spitale. Na përdhonohen në bashki. Po ti ke edhe Ilir Beqën në sipër. Na i përdhonohen zyrtarët e shtetit, ëh. Edhe Ilir ka përdhonuar? Të arrestuar. Po të arrestuar. Pa ai është për pilaf në Bashkimin Evropian. E kupton ti? Sa i për 100 milion euro që ka hargju ke shëndërësia, nuk thot asgjë, as Rama asgjë, se tha ne jena 2 metra dhe ne nuk vjedhim. Po jo, mo e ke dhe atër edhe një figur shumë e rëndësishme brenda. Shiko, duhet mos të ngatrojmë dy gjëra. Mos të ngatrojmë dy gjëra. Nuk e kuptoj pse mendojnë që ato persona, ato persona të ta themi se s'kan balancë. Se ke 23 zyrtarë të lartë të arrestuar nga qeveria, që janë leckat e Ramës që pastrojnë lumin e Ramës, dhe asnjë s'është për korrupsion. E para. E dyta, as mos nga të rrë arrestime që kryen e zyrtarëve të lartë që vinë nga Sky Enkroçati edhe ato që kanë vjedhë fondet e Bashkimit Evropian. Sepse janë gjëra kretë ndryshe. Nuk të lenë Bashkimi Evropian ty,
të luash me dosje që të kanë ardhur nga Sky Encrochati, sepse ato janë të shërbuar atje. Kemi dalë nga tema. Po jo pra, po kemi dalë që po t'japi një shembull se thotë nuk janë, nuk kemi balancë, nuk kemi fare balancë, nuk po pyesim balancë, mua nuk intereson balanca. Ilir Meta, Ilir Meta, Ilir Meta provokohet sot në seancë. Provokohet sot në seancë nga prokurori, duke i thënë që ti je arrestuar ashtu siç e meriton, në mënyrë të rregullt. Çfarë do thotë kjo? Ti e ke pa arrestimin e Ilir Metës ku rrihet brutalisht nga një grup mafioz kriminal? Mes rrugës, që po të kishte qenë garda Republikës dhe po të kishte funksionuar shteti, ato do ishin sot dëshmorët Partisë Socialiste. Do ta faktojnë këtë dhunë, mendoj që do ketë. Sepse garda Republikës ka detyra për të mbrojtur, për të mbrojtur drejtin takon të ngrejë një të persona që kanë mbrojtur dhunën e ushtruar. Po sigurisht po, po hetohet ajo. Do tash këtu. Ka të drejtë. Tash këtu. Zoti Meta për këtë dhunë. Kam qendrim tjetër, kodi i procedurës penale parashikon në mënyrë strikte procedurën që ndiqet për arrestimin e një personi. Në rastin konkret të pandehurit, i është marrë masa sigurimi të arrest në burg në mungesë. Oficeri policisë gjyqësore i ngarkuar me ekzekutimin e këtij vendimi paraqitet përpara të pandehurit, që në këtë rast është ish presidenti i Republikës Ilir Meta, me 20-30 vjet, i jep urdhër se i cili nga ato që të largohet, e fton presidentin edhe i jep vendimin e gjykatës, edhe e fton që të ndjek, domethënë, urdhrat e policisë edhe të edhe mban proces verbal për këtë ngjarje. Qartë, po. Tash i proces verbali për këtë ngjarje u mbajt nga personi i cili e filmoi ngjarjen. Pra ajo që duhet ishte procedurë ligjore, një procedurë që ne na bën që të kemi respekt për institucionin i cili ekzekuton vendimet e gjykatës. Tash ne e marrim nëpërmjet medias edhe interpretojmë gjithë secili si mas bindjes vet. Pra një lloj si amfiteatër. Ligji është i saktë. Në momentin që presidenti i Republikës kundërshton punojësin e policisë, në proces verbal, shënohet kundërshtoi, miru pafshim, ngarkohet.